Erdhi Benita këtu që e thirrsha, unë me qëllim e kam thirrë, normal, me provoku problemet ata. Po jo probleme, po vallai do të me hap sytë. Tonya, po, nuk, po. S'po e kupton njeri, ku është ajo? Po e di. Ti kuptoje ti për veti. Po jo, më, po s'kemi ndërmend t'ja them, ta kuptoj jo, vetë, është gjitha ideal. Normal, jo, s'mune me e cat. Po është gjitha ideal, ta kuptoj vetë. Sinjale ja kemi dhënë. Po. E unë të folmen që e kum bo. Unë e thirra këto atë natë, Lëndrimi nisi me ma lujt gjoksin, ajo i kishte sytë veç te gjoksi jem, e ata janë prek për atë pjesë. O, janë kapë, për ta kështu. Unë i thash troç, aty, Tonit, i thash, Gjo pak, ça është e jotja, është e jotja, thash. E di, kramnia. Nëse nuk është e jotja... Sot çdo fjalë të kushtoj vëmendje edhe pse larg ose edhe pse ty të duket që jam ti Dhe ja përsërita edhe njëherë, e mban mend çfarë tha, jo po s'e mbaj mend s'e mbaj, ja përsërita edhe njëherë tjetër, për t'i dhënë sinjalin, vlla, nuk është e jotja, ik, ec, lëre. Unë për ta, anë atë të thesh, ajo nuk, pse nuk viti ajo? Unë i thash edhe Tonit, i thash Por edhe te grimi kur po na bënin, a luan dhe prap me ty. Po, po Tonit i thash. Ndërkohë që e paska dhënë puthjen. Unë e Tonit i thash atë natë. Po s'ia thut dot Tonit këtë gjë. Po jo, po Benita prej këtu nalt nuk i thosha, i thosha hajde. Ajo nuk viti, i thash Ton, pse mendon që nuk vjen? Ajo me ty e çon mirë, me Lëndrimin mirë dhe kush tjetër ishte këtu e çon mirë. Pse nuk po vjen? A mos jam problemi unë? Edhe tha, po çuna, tha po çuna unë vjen, hajde ti, që tha i the. Hajde unë po iki, hajde ti, po. poshtë. Po, po, po nuk, si nuk e kupton, o vlla, nuk mund të marrë me të thonë po nuk direkt, don me kuptu. Për mu se për ty. Nuk don me kuptu. A kupton? E masanej çka ban? Më prek Lëndrimi gjoksin tu balu, sa dhaj normal Lëndrimi provokon edhe ai shumë, mm -hmm. hallalli qoftë, se din edhe ai ku me prek, e provokoj, atëherë këta janë kap për atë pjesë. Ne e dim ku me ja lujt nervat njëri tjetrit. Po, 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 Edhe, po. Unë e besom, prej kësaj situatë, dikush s'ka me dalë mirë hiq. Ta garantoj. Jo, sigurisht që po. Edhe ai s'ka me kanu. Se unë e prapë se prapë, s'kam bo kurgjo. Po kjo është mjeshtria. Pa bërë asgjë të... të... Që më jo. dje, unë e dorë, vetëm kesh të dorë prej dhomës, s'di që kish të bo, i pash ata dy bashkë, Ore, ça të bëj që jam mamaja? Jo. Edhe nuk më beson njeri. Duhesh me na futë në kontrol. Po i kisha bërë lëmë shpinë. Çuna dhe goca i kisha bërë lëmë. Duhet. Po që unë dje thash, dola prej këto, vetëm i lëshova i fjalë, e ata dul me jashtë, hajde flasim, thamë, i thash, okej, erdha, as nuk e kam hap gojën. Vetë ka rrjedh situata, janë, ja kanë nisë mu kap, e janë prish. Po, hop, imagjinoje unë me fol, se unë të kam thonë, unë s'du me, as, as këtë se kam shfrytëzu, për luja të Benitën, ama unë tana bisedat për shkak që i ka pa Benita me mu, unë me i fol, unë i shkatraj ata dy. Në atë aspektin që nuk bëhen që. Po edhe unë. Po, po, për lojë tonë nuk, nuk na ki shfrytëzu, po që se ki bu, se ki pas një qëllim. S'e di unë aty, s'di kurgjo. E di unë. Prapë se prapë unë ka, problemi ma i madh për momentin për mu qysh dje, që unë qysh për djash që më ka hup aparati. Hala s'e ki gjetë? Jo, more më ku ka shku. Unë e kam këtu, po e kam pa karikuar. Maje ti se, bela më duhet. Unë s'më s'keq për veti. Jo, dini. Unë kam ba llogaritë. E ke marrë? A? E ke marrë? Jo. Në syrtar më e ke lënë ti? Jo, po. unë kam lënë këtu. Jo. Për zotin e kam lënë poshtë. Jo, në syrtar e kish ti. Është syrtar tim? Jo, këto toni nuk i kena prej. Ba, bjera i valixhe se... Nojnë ka shkaj. Që ku amëre?